Zollamt vjen në Gjermani me razzia, pro bundesweit. Cak i këtij akcionit janë kompanit pro ndërtimore dhe Tiefbau, që janë pro ndërtimi ulët. Pro, vllazën e motra, të gjithë ju që keni një firmë në Gjermani, bëni kujdes, pasi që ka fillu një akcion pro bundesweit në të gjithë Gjermaninë për të gjetë punëtor në të zezë dhe janë cak pro i akcionit firmat ndërtimore dhe firmat e ndërtimit të ulët, pro në për rrugë, në për obore e kështu me radhë. Pro unë e poshtë arsyeshme, vllazën e motra, t'ja vjelloj këtë informacion dhe ju kisha lutë të gjithëve pro që ta shpërndani dhe t'ja dërgoni çdo kujt që e dini që e ka pro një firmë në Gjermani, pasi që bëhet fjalë për diçka shumë serioze, se në Gjermani është ndaluar pro me pas punëtor në të zezë. Edhe, çka është më e keqja, që mund zonë, kushdo që është me 90 ditë, le që i ndaluat hyrja në Gjermani, por edhe merr gjobë shumë të lartë. Gjithashtu kompania merr edhe një 3-4 fish ma shumë se sa dënohet ai punëtor. Për atë arsye bëni shumë kujdes, pro edhe këtu ishte edhe qëllimi im pro për çka po e bëj këtë video, edhe ju thashë edhe shpërndone, unë nuk po komplikoj ma shumë, veç ju përshëndes të gjithëve, ju dëshiroj gjithë atë mirat, me respekt, Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.